Kampionati botëror i futbollit pritet të nisë një ditë më herët nga sa ishte planifikuar. Ndeshja e parë, e cila do të hapë një nga eventet më të bukur sportiv, luhet më 29 orë. Katari përballet me Ekuadorin. Ishte parashikuar që hapja e grupit A do të luhej më 21 nëntor. Ndeshja e parë do të ishte Senegal-Holand. Organi i qeverisës së FIFA-s ka paraqitur një propozim për të ndryshuar planifikimin për të lejuar vendin mikpritës të luajë ndeshjen e parë të turneut. Vendimi përfundimtar do të merret nga Byroja e Këshillit të FIFA-s, i cili përbëhet nga 6 presidentët e konfederatës plus dhe presidenti i FIFA-s Gianni Infantino. Ndeshja e grupit B, Angli-Iran, e cila luhet më 21 nëntor, nuk do të ndryshojë. Ashtu se dhe ndesha Wales-Shëba do të luhet po në të njëjtën datë.